Ish nën kryetari Partisë Demokratike, një herë është ish kryetari grupit parlamentar Edmond Spahu del Haptasi kundër leadershipit aktual të Selis Blu. Në përmjet një postimi në rrjetet sociale, Spahu teksa bën një mea culpa për humbje në zgjedhje, hedh akuza ndaj leadershipit për mbyllje të partisë dhe i del në krah foltores së organizuar nga ish kryeministri Sali Berisha, pas përjashtimit të tij nga grupi parlamentar. Partia Demokratike është në gjendje shumë kritike pas zgjedhjeve të 25 prillit dhe zhvillimeve të mëvonshme. Bunkerizimi i partisë është sëmundja më e rëndë që na ka zënë dhe për këtë fajtor jemi të gjithë, ne që kemi drejtuar edhe më shumë. Hapja e partisë, debati midis nesh, kolegialiteti në vendimmarrje dhe veçanërisht dëgjimi antarësisë janë rruga e vetme për të dalë nga kriza dhe shpëtuar Partinë Demokratike. Janë këto arsyet që më shtyjnë të mbështesë dhe marr pjesë në foltoren e organizuar në qytete të ndryshme të vendit. Spahu më tej shprehet se edhe legjislatura e tretë në opozitë ka nisur pa asgjë të re e për këtë kërkon një platformë për ringritjen e Partisë Demokratike. Në këto kohë të vështira, PD më shumë se gjithçka ka nevojë për leadership. Leadershipi duhet t'i dalë për zot sfidave, të mbrojë vendimet që merr dhe të jetë në krye të antarësisë për t'i çuar ata në fitore. Partia Demokratike duhet të përmirësojë thellësisht organizimin e saj. Ne nuk mund të kthehemi në pushtet me deg pa kryetar, me kryetar pa ushtar, apo me ushtar të lënë të demoralizuar, të braktisur, apo vetmuar nga humbja e 25 prillit, shkruan Spahu. Ish numri 2 i Partisë Demokratike është deputeti i radhës që i bashkohet publikisht foltores pas Flamurnokës, Edi Palokës, Oert Bylikbashit, Tritan Shehut, Luan Baçit, Isuf Çelajt e Bujar Leskajt.